Mirë të rikthehemi edhe njëherë tek ngjarja ndodhur mbrazi ditën e sotme në zonën komune e Parisit. Kemi një deklaratë nga drejtori i përgjithshëm i policisë së Tiranës Tonini Vocaj, i cili i bën thirrje autorit të vetë dorëzohet. E ndjekim. Jeni edhe ju ndjeni rreth orës 14 në rrugën Tiranë afër një supermarketi që është mbrapa nesh. Shtetasi e G, punojës policie në strukturat për kufirin dhe migracionin në Tiranë, për motive të dobta, ka plagosur një shtetas tjetër, 45 vjeçar, i cili ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Policia po kryen gjitha veprimet e domosdoshme hetimore dhe njëkohësisht jemi duke punuar për ta lokalizuar dhe për ta kapur autorin e kësaj ngjarje. Faleminderit. Zoti Voca, është qelluar me armën e shërbimit dhe dihen motivet? Probabiliteti më i madh është që të ketë qelluar me armën e shërbimit, por nuk mund ta themi në këto momente derisa të kryen ekspertimet e nevojshme. Kurse motivet janë motive të dobta. Ja u sqarova edhe më përpara. Kam pasi konflikt apo më herët. Jemi duke zhvilluar hetime për këtë. Mund të themi paraprakisht që autori e ka qelluar në pjesën e poshtme të trupit, gjë që nuk tregon se ka një dashje për ta vrarë, por megjithatë do të jenë ekzaminimet mjekoligjore që do të përcaktojnë shkallën e përgjegjësisë dhe të fajësisë së këtij autori tashmë ish punojës policie. Jemi duke kryer vendngjarjen dhe nuk i kemi këto dhëna precize për momentin. A banon autori ose viktima ose i plagosuri në këtë zonë? Nuk e kemi këtë informacion tani për tani, por në një moment të dytë do të shpërndajmë, siç kemi shpërndarë njoftimin para prak para rreth 15 minutash, do të besoj në orët e pasdites, do të kemi një komunikat të plot për gjithë veprimet hetimore dhe për gjitha motivet që kanë shtyrë për të ndodhur. Autori ka qenë jashtë orarit të punës? Autori i punojës i policisë ka qenë jashtë orarit të punës. Ka patur tentativa për mikimin, ndoshta me fetina apo familjar? Kam komunikuar unë drejt për drejt me efektivin, në është në një gjendje të rënduar psikologjike. Jemi duke punuar akoma, kemi forcat në teren për ta kontaktuar që të mos kryhet në një veprim tjetër ndaj vetës. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dorëzohet apo do ta kap? Ne jemi duke harxhuar gjitha energjitë që ta kapim autorin. Nëse ai dorëzohet do të jetë shumë më mirë dhe ne i bëjmë thirrje edhe nëpërmes mediave që dorëzohet. Pasi siç duket nga komunikimi që kemi me mjekët deri tani gjendja e tij nuk paraqet një problem ekstremisht serioz për jetën, pra që të mos japim definicionin që është jashtë rrezikut për jetën. Mirë, faleminderit. Mirë, ndoqëm deklaratin e drejtorit përgjithshëm të policisë së Tiranës Tonin Vocaj, i cili bën thirrje autorit të ngjarjes së ndodhur në orën 14 sot në kryeqytet, ku një efektiv i policisë, kujtojmë, Erjon Goxhare, ka qelluar me armën e shërbimit në drejtim të Lorenz Costa, 45 vjeç, i cili ndodhet në spital për ndihmën emergjente. Edhe një herë ngjarja ndodhi në një zonë qendrore të kryeqytetit, komuna e Parisit, rreth orës 14:07. Do të shkëputim për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak.